Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Presidenti Maqedonisë së Veriut mohon që ndryshimet në kodin penal të kenë pasur si synim rikthimin në vend të ish-kryeministrit Nikola Gruevski. Në intervistë televizive, Stevo Pendarovski deklaroi se edhe po të ketë ndonjë plan për kthimin e tij, ai nuk do të kalojë përmes kreut të shtetit. Presidenti tha se vërejtjet e ndryshimet në kodin penal janë miratuar me nxitim, por sipas Pendarovskit është duke u përgatitur një kod i ri ku do të trajtohen edhe keqpërdorimet. Ambasadori i Austrisë në Shkup sqaron projektin e Unionit mbi përshpejtimin e integrimit gradual për Ballkanin Perëndimor. Martin Pamer tha se dokumenti që është dorëzuar qeverisë së Maqedonisë së Veriut synon të mundësojë partnerëve tanë nga Ballkani Perëndimor të marrin pjesë me përfshirje më të madhe dhe në disa programe dhe forume të Bashkimit Evropian. Sipas tij, kjo në praktikë nënkupton që të përmirësohet edhe procesi i integrimit evropian. Ambasadori i Austrisë në Shkup tha se dokumenti vjen në kuadër të paralajmërimeve që synojnë zgjerimin e ri të BE-s deri në vitin 2030. Rajoni. Kryeministri i Kosovës i kujton senatorëve amerikanë që ndodhen për një tur takimesh në rajonin e Ballkanit se pas ngjarjeve të 24 shtatorit dialogu me Beogradin nuk do të vazhdojë sikurse nuk ka ndodhur asgjë. Albin Kurti kujtoi të dërguarve nga Senati amerikan se sulmi i grupit terrorist serb kishte për qëllim aneksimin e Veriut të vendit. We also have evidence that we share with our partners that the attack had been part of a larger plan to annex the entire north of Kosovo. Ndërsa mbështetja për këtë grupim, sipas shefit të qeverisë në Prishtinë, ishte drejtpërdrejt nga Beogradi. Prokurori i Përgjithshëm i Shqipërisë paralajmëron marrjen e të gjitha masave për prokurorët që ndjehen të rrezikuar në ushtrimin e detyrës. Pas mbledhjes së asamblesë së përgjithshme të Këshillit të Prokurorisë, Olcian Çela tha se nëse do të jetë e nevojshme, do të shtohen garancitë si të prokurorëve ashtu dhe gjyqtarëve. Deri më sot janë aplikuar masa për mbrojtjen e prokurorëve, të cilat kanë rezultuar të jenë efikase. Megjithatë, gjithmonë mund të ketë nevojë për përmirësime. Dhe pa diskutim që nisur edhe nga rastet e fundit, mund shikohet nevoja për përmirësime të mundshme, megjithatë kjo duhet parë sipas nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, si dhe nga institucionet e tjera përgjegjëse ku ne si prokurori përgjithshëm do të japim kontributin tonë. Deklaroi Olcian Çela. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë në Shqipëri, Alfred Balla, gjatë mbledhjes së asamblesë së përgjithshme ku prezantuan platformat e kandidatëve për prokuror të rinë në SPAK, pranoi se këto vite kanë qenë ndër më të vështirat për prokurorin shqiptare. Në fund të mandatit të tij, në krye të këtij këshilli, ai bëri dhe një prezantim të punës gjatë këtyre viteve. Vitet e fundit ka qenë më të vështirat në historikun e prokurorisë shqiptare, e tha dhe prokurori i përgjithshëm, ju u vut në një sprovë besimi, në një trysni të fortë morale, shoqërore, por edhe juridike. Një pjesë prej jush arriti ja doli dhe sot është këtu mes nesh. Procesin e vettingu në Shqipëri në vitin 2017 hynë 336 subjekte prokurorë dhe ndihmësa, dhe deri tani nga KPK janë trajtuar në total 282 subjekte, janë ende në proces 54 prokurorë të Republikës, ku janë konfirmuar 123 prokurorë në detyrë, janë shkarkuar 108 prokurorë, kanë dhënë dorëheqje 24 prokurorë të Republikës, kanë dalë në pension para kohë ose në pension të zakonshëm 13 prokurorë, dhe janë ndarë nga jeta dy prokurorë pra Republikës. Ishte kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë në Shqipëri, Alfred Balla. Bota. Ushtria izraelite kërkon që 1.1 milion banor të Gazës të lëvizin në jug brenda 24 orëve pasi do të ketë një fushatë ajrore. Qeveria izraelite u kërkoi dhe qytetarëve të saj të evakuohen, ndërsa terroristët e Hamas kërkojnë të kundërtën. Ata u kanë bërë thirrje palestinezëve që të mos largohen nga shtëpitë e tyre. Pushtuesit po përpiqen të përhapin propagandë të reme përmes mjeteve të ndryshme duke synuar të krijojnë konfuzion në mesin e qytetarëve dhe minojnë stabilitetin, thuhet në deklaratën e shpërndarë në mediat nga organizata terroriste. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.